Franz Mise. Jemi zbashku në kosisht edhe për të falenderuar për programin të cilin i ke dhënë një rëndësi shumë të madhe kulturës, rinisë dhe sportit, por edhe në këto ditë të jashtëzakonshme të cilat jemi ballafaqu me Covidin, ku edhe organizatat sportive dhe pjesa komuniteti kulturor, por edhe rinia janë ataku. Sot ne ju dorëzojmë se cilës federat, pra pjesën të cilën ju si kryeministër keni treguar kujdes të veçantë për sportin dhe rinin dhe kulturën, ku i keni dha 5 milion euro për t'ju ndihmuar të organizata sportive. Ne kemi pasur një bashkëpunim jashtëzakonisht të madh, qysh në ditën e parë të ballafaqimit me Covidin, me të gjitha federatat, me presidentin e kokut dhe gajmi më i mirë është që na kanë kuptuar, por edhe duke i respektuar, ne sporti nuk është ndalur komplet, ka pas lojra të cilat janë zhvilluar edhe ndërkombëtare, edhe jashtë shtetit, edhe brenda shtetit, por gjithmonë duke i respektuar të gjitha rregullat të cilat janë ardhur nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Ne këtë vitë, edhe pse ka qenë i rëndë, si ministri, ne kemi punu edhe në infrastrukturë, ku deri më tani në ndërtimet, duke filluar nga stadionet e kategorisë 4 në komunat më të mëdha të Kosovës, pastaj fushat sportive, pishina, fushat të tenisit, sala sportive të basketbolit, të handbolit, shumë një pjesë është përfunduar dhe e kemi për uruar. Kemi shpenzu dikon edhe 4 milion buxhet, të cilat edhe në këtë kohë të jashtëzakonshme. Punimet janë duke vazhduar dhe qëllimi kryesor është që këtyre njerëzve, këtyre federatave të cilat na bojnë krenar çdo ditë që t'ju sigurojmë infrastrukturën dhe mundësit më të mirë. Është një lajmë i mirë që përveç klubeve të cilat i takojnë meshkujve, kemi edhe klube shumë të forta të cilat janë të femrave tona. Ne me këtë pakon nuk kemi bërë dallime, se gjithmonë është bërë dallime mes klubeve të femrave dhe të meshkujve, kështu që ju siguroj që në këtë paketë të gjithë janë të barabartë. Ne kemi pas edhe disa çmime të mëdha të judos, të cilët na kanë pru në këtë kohë pandemie, dhe ju urojmë sukses prap janë jashtë në lojra dhe andaj dua t'ju falenderoj edhe sot si kryeministër do t'ju ndajmë federatave tona këto marveshje të cilat i kemi në shkru. Jemi vërtet me një kohë të vështirë, bështetje që jetë qeveri është obligim, nuk është favor, po është një obligim që ne e kryim në suaza të regullta, po tash këtë kohë të pandemisë, në vjemi që kemi mëri që nda një pjesë të ndërshtetjes, që ju më përbalë në percifat fështirë në përcilin, po kalojmë gjithë, jo vëtëm ju, federatës, sportistët, po gjithë që të parë të vendit pa përjashtim. Dëshëmë ju falendru edhe për bashkërëndimin e aktiviteteve me Ministrinë e Shëndetësisë, me institutën e me tjerë, nërës në këtë masërë, jo për neve shumë e rëzishme. E ditë që atë mundve të verës kemi pasë që është që rëdash me adresu së bashku në për të sigurru që të përfilën masa, ashtë sporti dhe të lojëra që më duke më deshe dhe të duke organizuar kushte bukur specifike, për të ju falendore dhe sigurisht kërkoj që të rejni afer qëta klubëve në përmbushje të respektive masa, të nëryshe ande shkojmë ka masa tjere që nuk dëshyrojmë të marrën asnëherë. Unë dëshërë me shfrizu këtë mundësin, në këtë ka qenë të bërë plot me ju falendru dhe mi ju përgësu, ju dhe edhe klubë dhe sportizë për arritit,
që kemi pasin për gjitha sportet, si pas federata që që bërdoni, sigurisht pritje tonë dhe ambicje tonë jenë bukurit më dhapa për 12 vjetë shteti pavarë, dhe me antarësim të ashbon për gjitha vitin e për federatat ndryshme dhe me mërime u rendit në pozita prestigjose, të pas parësit kushtet, në në që është arritje madhe dhe dedikime. I juaj si kryetarë federatëve edhe i klubëve sportistëve. Pra aksoni për cilë edhe sa mund them, unë besoj që kemi parë në tjerë zakonshme, në shumicën për i sportë, përvec nga duhet një bashkëpunim dhe bashkëndimi i aktiviteteve që me mbështetë sportistët edhe me mbështetë talentë. Më vjen mirë që është regullu tani edhe baza ligjore bukurëqarë, që federatët me krypë punën e ty në njëmër të pavarë, edhe klubet ndryshme me funksionur në kushtet njëta si që funksionur në kushtet tredje edhe kushtet njëta si që funksionur në gjithë kunde për Evropë si pas standardeve evropiane. Kemi një shëdruafe për e sa kemi mundësi në si që në këtë zyrën, këtë ministri kemi një person që pa dashme, në poshë ndër personë që mësëmi e një një funksionime dhe nevoj që i pa dhe kultura, linja dhe sporti, tre sektorë që janë kyç përshka përthonave që një kemi në Kosovë dhe një edhe si ka funksionur edhe në pushtetin lokal në Prishtinë që dhe një sigur që më shumicin për ju dhe më shumë pa 20-30 vjetë që në e falendoje për këtë prezencë që edhe ju për këtë bashkëpunime që kemi në qeverinë në ministrinë kulturës e ministrinë në sportit. Unë besoj që me këto arime i zbut pak nevoja që i kemi. Shpresoj që vitin arshëm, në shta dy tërë dhute pa, është par do të përbalurin me pandemi dhe mande do të te kalojnë këtë gjendje. Edhe vitin arshëm me kemë para pa një mbështetje, pakot mbështetje së para për kemi, që përshinë dhe fushën e kulturës, e nëse së po vendje shumë një që jenë këtë një gjarë të rëndësishme, simbolike të në prezencë të shumicës se federatë i rëjë të suksese në të kjubëve, kjubëve, sportizve që kemi në në ndryshyri. Unë besoj që kolegët e kam branu në shumë sportivitet dhe me shumë një kutim edhe në funksion të respektimit të gjitha shilave që venin edhe prej federatave në dërkomtare, por edhe prej këshërtës edhe protokollit të Ministrisë Shëndetësisë dhe i kemi respektuar dhe tëtë me përpikri për kunder aspiratave të sportistëve që ta përpasoj një andë një mandinitet shumë e moqme dhe besoj se prej shpitarët e Kosovës mund të plenohen me të arritëve e sportistëve të talë në arenën dhe përtarë dhe të përpasuar shtetën dhe të ngritë moqme shtetit sa më lartë që është në moshme. Ne posedojmë një medalje të artë olimpike që radhit Kosovën mesin në 100 shtetëve që kanë medalje të artë olimpike, në besin edhe 106 tjera që nuk e kanë dalë në paskur medalje. Italia. Basketball.
kemi të na puni me ditën unike. Ping-pongu. Okay.